E unë jam i vujtun dhe jam rrit në fukarallak. Veç budallt merren me bujqësi e blegtori. Me tu kam krejt pasunin, kam maru shpinë, kam ble kerrin, tanat i kam. Kjo ka rob me pushu. Mja hi në një quhet? Qu! E mo dhe është lopë e mirë, 30 litra qumsht i qet në ditë kjo. Përshëndetje miqtë e mi nga Ona Dheja. Sot ndodhem në fshatin Llapushnik, ku kom ardhë me e taku fermerin Elmi Sopi, i cili kujdeset për mbi 30 krerë me lopë. E për më shumë detaje, hajdeni me neve. Që sa kohë mirresh me bujqësi dhe blegtori? Kam punu një 10 vite në TMK, pas lufte, pasi kom dalë në penzion, do të thotë pej 2010-ës merrna me bujqësi dhe blegtori. Sa është e lehtë kjo punë? Nuk është e lehtë, po e kam trashëgim prej gjyshit e babës se jam marrë gjithmonë me blegtori dhe bujqësi. Dhe e kom pa veten në këtë mënyrë që të bëj jetesë dhe mos ja shtrinj dorën askujt. Kjo është ajo, duhet me i falënderu djemt, rejat, nipa, mesa që më ngujnë, më nimujnë për kujdesin e lopëve dhe tokës. Po më vjen çudi se këta të rijtë shumica nuk po e dojnë këtë punë. Ja u lojnë veç prindve dhe nuk po mirren fort fëmija. Po nuk e dojnë se kanë gjetë tanat mirat. E unë jam i vujtun se 71 vjet e gjys i kam dhe jam rrit në fukarallak. E tash gjitha senet, pas, sidomos pas lufte, janë krejt vetëm është që mungon ajo që është pa pare, nderi dhe respekti. Gjitha tjerat janë sa dush, ballak. Po thu që i ka humb vlera respektit, a? I ka humb vlera respektit, dashurisë. Po na, kur kena pos një musafir në mahallë që ka ardhë, krejt kojshit, lagja janë tubu me nejtë mas darke. Sot musafirin nuk e don as në shpinë e vet. Edhe jorgan, sidomos mas lufte për musafir nuk ko. Vjen një sahat edhe hec në shpi t'vet. Nuk ko ner, nuk ko respekt, nuk ko. Po unë kam ner, respekt, dashuri ndaj këtyne me tu jetoj, me tu kam krejt pasunin që e kom bo. Je shumë i lidht, a, me... Po. Sa krerë me lopë janë? Kam një 18 copa qumshtore, po. I kam 38 krejt, kam mshtjerra, bika dhe visa të vogël. E çka ke arrit me rregullu me këtë punë, me ndreq një? Krejt standardin. Kom blej makinerin, nuk kam ndihma unë pej askuj. Kom blej makinerin pej bujqësi me vetë financim, kom maru shpin, kom blej kerrin, tanat i kam. I shkolloj nipa e mesa tash. Krejt, do me thonë prej po, kësaj pune. Prej kësaj pune. Po ka fitimi i madh. Jo, nuk, nuk është, po është shumë zor, po. M'u marrë me bujqësi, Se une, në vitin e, në vjeshtën e kalume, kom pas, kom nejt me disa farmer, ku një djalë i ri, ja ka këput edhe sakatën sot, djalë i ri, është punë e zorshme, veç budallt merren me bujqësi e blegtori. Budallt. Po, është edhe krenari. Pse? Se ti ushqehesh me mish bio, ti ushqehesh me qumsht, me gjitha produktet janë bio, që janë të venit qyre lopët në ledinë janë, unë si të hin prilli, i lëshoj në fushë, edhe tek te në nëntor, unë nuk i shti mren lopët. A afrohem pak shkojna e kqyrim? Hajde. Po më intereson. E, sa po kushton një? Si? Sa po kushton një lopë? U kushton boll. Ha, sa? 3300, 3500 euro. Shumë po bëjë. Po. E qumshti? Qumshtin vjen ajo qumshtorja Koroli pej Dobrej, pej Miradis. Po. E për e merr, ma merr këtu te shpia, kom bon laktofrizin, kom bon pajisjet. Çfarë race i kena? Kam simental, kam dy tri lloj. A turta ka Po i kam krejt të mijat. Mshtjerra që i kom rrit vetë. Me, me xhep tën krejt i ka rrit. Po, po. Ndihma s'ke pas, e Ja. subvencione apo merr? Jo, po, po, 90 euro për kry t'lopës, s'e di mos na ulë sivjet. Se 90 euro ka qenë për grun, edhe për mingsër, se unë mjelli grun edhe mingsër për me ushqy baktin. Po nuk është edhe keq, po a ko punë, ko punë boll. E veç Se vetë këtu- kujdesesh ma shumë. Jo, djemt. Edhe djemt. Unë ju nimoj djemt ma shumë. Punëtor nuk Po, merr. po i kam, ja. Thojnë se s'ja besojnë a punën, Jo, komunisht është. unë i kam dy djem, i kam kotër, po dy janë të ndomë me mu, e dy punojnë nëpër ferma e ndreqin thunat e luve. Sot janë në Gjakovë. Nëpër ferma që shkujnë ja ndreqin thunat e luve. E unë kujdesna, ata i këqyrin ma shumë ti, po ata i mjelin, ata tanat, po unë i me këta nimpat e mi, e kam një paradite, dy kam mazdite, e këta mi rujnë, këta i këqyrin ma shumë. Nipat, Po. Pas vogël për të punës. Po, po, i kam mësu gjyshi. Haj që, që, që kje punë vjen interesant. Qysh mi trem, qysh mi apo? Ha, me preka, ha. Ja, mu s'po më Ja, da. turta janë. Turta, turta. Se Që sa i thash? me një, Që kja? Qa puna se kjo ka shumë e madhe. kjo ka rob me pushu. Mja hi në një quhet. Ha? Ha? A mja hi në Po. një quhet. Kjo bol. Çu. Uh! Do. Ko ka e madhe, mashallah, ha? Po, Sa i bën. e mo dhe është lopë e mirë 30 litra të qumësht i qetë në ditë kjo. Po tash është, Mirë se gjithçka është bio. po, po. Edhe ja shohorin si punë. Edhe një do më ta thonë, Shapi vetës, po. që kush ka ardhë me morë, po stern për mish, ai nuk ka shku më në gjithë. Ka ardhë te unë, ka morë, se e sheh që mishi është Mishi i mirë. Ndrysho, ndrysho kur është në natyrë, ndrysho kur rrin gjithë në shtallë. Shumë mirë. E shtallën e ki, po, krejt vet. Po, po, vetë. Sa të bua, po të investim të madh Po, atë? valloj, po, 2-13.000 euro, 10-15.000. Po, mirë. Po do se me qenë se krejt po. vet pa ndihma të Po. askujt. Po, pa ndihma. Ma kanë dhonë një maqinë që mjellë kallamoq, një motokultivator përmes komunës edhe do shoqota që kështu që janë, se jo sen, sen hiq. Me krejt makinerin për bujqësi i kum ble vet. Qatë makinë e kam që mjellë mingsër, edhe një motokultivator para 6-7 vjetë e sen, kur. Unë e kam punu edhe me IADK-n, kam një hektarë 34 orë i pem. Edhe me pem, mirna, kumlla kam mas shumti edhe mulla. Toka, ki tokë tonën, a? Po Ki- kam, nuk kam unë për këtë sasi të lopëve, sa e kam, nuk kam, po marrë tokë me qiro. A është krejt? Jo, nuk është. Nuk është. Nuk është rajt. Kam lavërdi me e morë se mos i s'kam unë tjetër zanon të mu, këto e kam edhe mirë me ta. Po duhet mi falënderu edhe i herë, një pa që më një mujnë. Po. Po, Shumë kjo, bukur. kjo edhe sportist, po më fiki. Jo, ble, e kom pos didhën mi ble kupos që kanë Prishtinë. E, no, tani një pëmi që të është punëtor, Po, prej i vogël janis, edhe merr zanotin, Po. shkon ke brez pas brezit të trashëgu. Vac, faleminderit shumë. Në nderë qofsh, faleminderit edhe për juve që keni gjithë kohë me orë, Kënaqësi edhe për mu vëlla. faleminderit. Respekt.